Përshëndetje të dashur telespektator, ndodhem këtu përballë sallës së sportit Rinia këtu në Gostivar. Kemi ardhur për të ndjekur koncertin i cili do të organizohet nga Rinia Hall Events me tre të ftuar special, siç është Bardhi, Dafina Zeqiri si dhe Butrin Timeri. Përveç tyre është edhe artisti vendas, repartisti Agoni. Le të shkojmë dhe të ndjekim ngjarjen se si do të zhvillohet. Padyshim, nëse do jetë mundur të bëjmë edhe intervista me artistët të cilët janë të ftuar në koncertin e ditës së sotme. Le të shkojmë. Përshëndetje zotëri, si që vani? Besim Qazimi, dhe Fehmi Qazimi. Dhe djali? Fehmi Qazimi. Fehmi Qazimi. Atër mund të më thoni pse keni ardhë sot? Sot kemi ardhë koncert ku janë artistët më eminent të estradës Shqipe. Besoj që janë më eminent. Ato janë Butrin Timeri dhe Dafina Zeqiri. Dafina Zeqiri. Ne eksakt kemi ardhë për Butrin Timerin, për shkak se djali e ka... Idol, letë. Idol, po, idol. Ok, tër, letë apyësim, a të pëlqen Butrin ti vërtet? Po. Tani e sole ti babin, apo babit sole ty? Unë e sole babin këtu, sepse unë e parë se ishte këtu, në Gostivar. Butrin ti? Po, dhe erdha, ta sho, e din, si idol. E do shumë Butrin ti? Po. Do kështë pasur qef që të bëjë një foto? Po. Ok, atër... Babi do provoni të bëni foto, do i kërkosh babit të bëni foto, po? Po. Okej, atëherë uroj në fund ta kemi një foto së bashku. Atëherë uroj që të arrini të bëni foto me Butrintin. Ne le të shkojmë të ndjekim qytetarët e tjerë, të cilët duan të flasin përpara kamerës tonë. Muasi është një bashkëvendasi imi dhe le të pyes sa kohë që pret rastu. Ka një 20 minuta që po pret rastu. Muas, pse ke arë sot? Mund të më tregosh? Kam arë për mbrëmje që do të mbahet në koncert këtu. Cilin nga tre artistët, Dafinën, Butrintin apo Bardhin e ke më shumë qejf, ose edhe Agonin e Gostivarit? Dafinën. Dafinën? Po. Po, Agonin e supporton? Po, po, pa tjetër. Pa tjetër. Atër, kem plan të bësh në i foto me dikëndin? Do tentosh që të bësh fotografi me Dafinën ose dikën tjetër? Po, do tentojmë, po, do shofim që shdo jetë mrenda, po. Ok, atër unë rojtë që ta arish dalesh të bësh foto me Dafina, apo jo? Falinderit. Atër, kalon i bukur. Gjitha që të bërë. Përshëndetje, mund të thoni pëse keni arë sot shumë? E dojnë a Dafinën shumë. Për Dafinën keni arë? Po. Po Butrintin, e doni? Po, edhe ajë shumë i mira. Edhe Butrintin, pëse jo? Ju përse keni arë? Për Butrintin. Për? Butrintin. Për Butrintin, po Dafinën? Edhe jo. Po Agonin e Gostivarit, e njini? Po. Ok, e supportoni Agonin? Ok, atë e le shkojnë të tjerët. Mi më broma, mund në thoni pëse këni arë sot këtu? He? Mund në thoni pëse këni arë sot këtu? Për Butrintin. Për Butrintin? Si quesh? Gjolta. Bëja Butrintit me dorë. Mund në thoni pëse këni arë sot këtu? Do të lasë të mitë jo. Për Butrintin. Edhe ju për Butrintin? Pa. Po Dafinën? E na. E, kush ka artu për Agonin? Unë e me leo shko marë. Ok, edhe vazhdoj të tjerë. Shumë brama. Mund nga tregoni pëse këni arë sot tu? Këni arë të shumë tu. Dafinën. Për Dafinën? Mund të më thoni, a ishte vështirë për të hyrë brenda, pritë shumë ratë. Jo, se, erdhëm shumë herë, dhe ishi për para edhe. Po, po, kina prejtë shumë. Një orë kina prejtë. Një orë kini prejtë. Ju për ka keni ardhë? Për Dafinën dhe Butrintin, normal. Ok, faleminderit. Zonja dhe zotrinj, në Rinia Hall Events, në mbrapa skenat e koncertit, këtu pranë meje, kam gjetur një nga performuesit idol për shumicën e të fansave që ndjekin aty mbrapa koncertin, këtu me mua Bardhi. Përshëndetje Bardhi, si jeni? Përshëndetje, faleminderit, urtisë. Bardhi, më thuaj, si ishte ndjesia që të performosh në Gostivar? Shumë e mirë, unë e vetë jëmë prej Macedonisë, prej Kumanuve, Salandina, shumë mirë, kër ishë shqiptarë të bashkum të festu. Bardhi, më thuaj, është hera 2 e 3 që performon në Gostivar? Kjo është hera 2, po, verës, po kënë hera, por shto ashe 2. Më thuaj, Gostivari majnë zetë verës a dimrit? Majnë zetë ke verës, dimrit ke këgja i mirë, edhe me qëralë fjolavri me festat e fund vitit, vit i ri, mbarësi dhe shëndet grejt dhe. Gostivari gjithë i mirë, e ngratë. Të faleminderi shumë. Ju kam thënë që Gostivari është i mirë, për nuk besojnë këto. Bardhi, më thuaj, qëfar po ofronë
bardikove fundit edhe si fillimisht a jeni i kënaqur me projektet deri më tanishme, i keni përmbushur prishmëritë e juaja? Po, besoj që dëgjuesve për pëlqen neve që janë aknoqë mas shumë ti. Materiale kena ofru maksimalisht. Falem dhe ruzgjet. Absolutisht edhe unë i dica kanë bardit, po nejse nuk do këndoj këtë tani se Bova Kina ndrojnë kanalin shikuesit. Thoj bardi, çfarë ofron bardi tani në të ardhmen? Ka ndonjë ekskluzivitet të vogël që mund na japi? Atjetër e kem kongën e re që ka me kon me Azetin. Videoklipi është kry, edhe po shpresoj me dolë shumë shpejt. Për sa kohë pravërsisht? Brenda këti muajt ose muajn tjetër, do të me këqyrë kur është më e arsyeshme. Bëni në një analizë të gjatë, ose nuk merresh ti personalisht me këtë punë? Mirët menaxhimin të SBS e gjithë shyshë, gjithë mund. Ka ndonjë moment kur thua ej, po ta shtyjmë pak ose ta bëjmë më herët? Po, pa tjetër. Do të me kohën edhe koha e saktë. Ju marrim për bazë, a? Po. Bardhën, faleminderit jashtëzakonisht shumë për të intervist, edhe uroj që të shihemi sa më shpejt, edhe pse jo edhe kënga me Azetin, tari majat ashtu siç kanë rritur këngë tjera deri tani. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi shumë kënaqësi. Faleminderit, faleminderit. Atëherë të dashur telespektator, siç mund edhe ju vetë të shikoni, ne jemi në përmbyllje të koncertit, pra sapo është përmbyllur gjithë ky koncertu në Gostivar. Dhe absolutisht nuk mund të merja person tjetër në intervist për pos organizatorit, pra shkaktarit, a i cili bëri bashk mira njerës të në salën e Gostivarit. A i është Egzon Azizi, përshëndetje Egzon, si e? Përshëndetje Valon, edhe mirë se na keni ardhë, besoj që keni kalu mirë, shka të themë ma shumë. Atër Egzon, mirë që ju gjeta, le themi, sepse jemi parë gjatë gjithë mbrëmjes, më thuaj, ky koncert a i ka përmbushur prishmëritë të tua, a i shë i knaqur me të koncert? Realisht, kjo është koncerti 9 me radhë që e bëjmë Gostivar për këtë vit i dyti, natë me 31-shim, për mbrëmjen e vitit 3 e kishim Mozik Getinjo, sonte, si që patë dhe ju, ishte Bardhi, Agoni, Butrinti edhe Dafina, besoj që ishte një mbrëmje shumë e mirë, falenderojmë gjithë mesafire që morën pjesë, që na besojnë, punën tonë, kaq. Zdi që farë thëmë ma shumë kur sukseset formin vetë. Lejë mua më të flasë, kur do kemi koncertin e radhës? Për verës, besoj që repërgatisim një festival shumë të madhë, ju premtoj këtë punë. Për datën nuk dhjetë. Kamera për në qizonë edhe premtimin duhet ambash. Premtimin e mbajt, jeni sigur, në verës ju premtoj një festival shumë të madhë në Gostivar, me shumë artista, në bi 6-7 artista bashkë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve për ftesën edhe për vizitën që janë këtë bërë.